Kush është kryebashkiaku socialist i filmuar duke thithur mall? Ka video. Deputeti Lefter Maliqi ditën e sotme ka akuzuar kryeministrin Edi Rama për lidhje me botën e krimit. Maliqi ironizon duke thënë se shpreh keqardhje se kryeministri është i sëmur dhe nuk heq dorë nga lidhjet me kriminalët. Më vjen keq që ky kryeminister i sëmur nuk heq dorë për tu takuar me kriminal. E mbushi parlamentin me kriminal. Kemi kryebashkia kriminal. Dy ikën, i treti është i vau të dejës. I katërti po ju a them ju. Një pjesë e medias e din, do të dalë shpejt, nëse nuk del ka ndërhyrje. Është i tillë që thith mall, kryetar bashkie në Shqipërinë e Mesme dhe të Jugut. Heroin. E di se e kam burim të sigurt, ka vetëm një merit, mashtrimin. Është prehur Maliqi.